Mirë mëngjes dhe mirë se vini në Breaking. Edhe sot si çdo ditë do të jemi bashkë deri në orën 12 për të përcjellë të gjitha lajmet dhe zhvillimet e ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Do të shkojmë menjëherë në Vlorë, atje na pret gazetari Mikel Marsi për të na dhënë detaje në lidhje me një shpërthim që ka ndodhur mbrëmjen e djeshme në Orikum në banesën e një 68 vjeçarie. Mirë mëngjes Mikel, mirë se vjen në Breaking. Këri të përshëndes, ashtu si që thate edhe ju, rreth orës 02 pas mesnatë në një banesë në qytetin e Rikumit është dëgjuar një shpërthim i fuqishëm, mund të themi, si pas banorve të cilët janë trembur kur kanë dëgjuar atë shpërthim në ora 2 të natës. Me njerë, forcat e policisë posës e Rikumit kanë shkuar në banesën e 68 vjeçare, se cila jetonte e vetme dhe duke parë dhe duke këqyrur edhe ato çfarë kishte lënë shpërthimi, forca godisë e shpërthimit një dëm disi të vogël në oborin e banesës të kësaj shtëpie dhe sipas policisë dhe banorëve të asaj zone ishte një dëm jo i madh, pa kishte dëmtuar disa orendi rreth oborit të banesës dhe ndërkohë që është marrë në pyetje dhe 68 vjeçaria për atë çfarë i kishte ndodhur. Nuk dihet ende deri tani çfarë ka ndodhur dhe dyshohet se nuk ka asnjë konflikt dhe sipas dhe policisë por edhe banorëve, 68 vjeçare jetonte e vetme dhe nuk ka pasur asnjë konflikt gjatë jetës së saj, por edhe nga fëmijët e saj. Dyshohet sipas policisë por edhe banorëve që ndoshta disa persona të cilët kanë kaluar përgjatë rrugës në afërsi të banesës kanë hedhur një sasi lëndë plastike, dyshohet një lëndë plastike e bërë në mënyrë artizanale duke hedhur në banesën, pra në mënyrë artizanale duke hedhur në banesën dhe në oborin e kësaj pra kësaj moshatare 68 vjeçare dhe në pas ata kanë ikur. Në fakt janë duke u kqyrur gjithë kamerat e asaj zone, mund të themi një zonë mes lagjes në Orikum, por deri tani nuk kemi asnjë informacion dhe ose shkakun e hedhjes lëndës plase tip dinamit. Gjithsesi janë duke policia është në banesën e kësaj plage e kësaj gruaje të moshuar me fani dhe është duke marrë në pyetje për atë çfarë ka ndodhur rreth orës 2 të natës. Mikel, të falenderoj shumë për lidhjen dhe për gjitha detajet që ndave me ne. Dhe nga Vlora do të shkojmë në Rom, atje na pret kolegja Alba Kepi nga Syri TV. Mirëmëngjes Alba, mirë se vjen në Breaking. Faleminderit, mirëmëngjes. Do doja ta nisnim diskutimin e sotëm me një ngjarje të pazakont, një i moshuar shtetas italian i ka lënë pasurinë e tij një zonje shqiptare e cila është kujdesur për vite me radhë me të, por ka ndodhur e papritura. I biri i tij, një gazetar, i ka marrë të gjithë pasurinë shtetasis shqiptare. Në Çerrethana ka ndodhur kjo ngjarje, e cila ka bërë vërtet shumë bujë në shtetin fqinj. Shumë bujë, por nuk është një ngjarje unike, ka ndodhur dhe herë të tjera që shumë herë ata që kujdesen, pra vajza e gra kryesisht emigrante, në këtë rast është një vajzë shqiptare që si në merë në kujdesje për të moshuar dhe italianë, i bëhen si fmi për ta dhe në momentin e kur ndajnë nga jeta, gjithë pasuria ata ja lënë personet i cili i ka qenë më pra në momentin më të vështirë tjetës. Dhe kështu ka ndodhur në këtë rast. Pra supozohet se 8-vjeçari italian, ndaj të cilit erja shqiptare është kujdesur për vite të tëra, në një testament ka lënë pasurinë e tij kujdestares shqiptare, pra vajzës e cila i ka qenë pranë gjatë viteve të fundit të jetës. Ka ndodhur që djali i tij, një gazetar, gjëra ka ndodhur në Trevizo, ndërsa vajza e ka thirrur se babai nuk ndjehej mirë, në vend që të rinte pranë ato çast apo të fundit të jetës, ai ka nisur të kontrollohet dhe të marrë gjithçka që ka gjetur në shtëpi. Ka gjetur rreth 322.000 euro cash dhe dy telefona celular, me sa duket i duhej për të eliminuar edhe çdo gjurmë apo komunikime që 8-vjeçari do ketë pasur me avokatin dhe i ka përveçuar. Por ka qenë në erja shqiptare, cila ka denoncuar gjithçka në polici, duke pretenduar se ka një testament dhe avokati i 8-vjeçarit e zotëron dhe me sa duke gjaja do të përfundoj në gjykatë dhe do të shohim hapjen e testamentit dhe gjithçka. Pra një ngjarje e trisht në ato kufinte
mos kujdesit apo arrestës që shumë herë ndodh në Itali kur të moshuarit mbeten vetëm dhe personat më të afërt në çastet më dramatike o kritike të jetës, pra në momentet e fundit, kanë pranë vetëm ata persona kujdestar familjes apo kujdestar shtëpiak që i kanë paguar për të qenë pranë. Një realitet i trisht për fat të keq. Por do të kalojmë në një tjetër ngjarje sepse opinioni publik italian është tronditur ditët e fundit pasi një 22 vjeçare ka humbur jetën më një herë pas ndërhyrjes në hund. Ndërkohë që konsiderohet një ndërhyrje e lehtë rutinë, me sa duket ka rezultuar fatale për 22 vjeçaren. Pse gjithë ky reagim? Reagim se ka ndodhur në qendër të Romës, ka ndodhur në kryqëzimin italian, ka ndodhur në një klinik të kirurgjisë estetike dhe fakti se kemi të bëjmë me një të re 22 vjeçare e cila ishte besuar pikërisht videove të bëra në TikTok nga një kirurg estetik dhe duke menduar se ai do të bënte rimodelimin e hundës me një ndërhyrje jo të rëmë, pra me një ndërhyrje të jashme inovative si e quajnë ditë kirurgu. Ka pas një vëmendje shtuar publike për faktin se i fejuar i 22 vjeçares ka filmuar gjithçka në momentin kur ka parë se po percepton gjithë situata po percepitonte pra po shkonte drejt kësaj ngjarje dramatike. Dhe më tej janë bërë hetime dhe kanë parë se 22 vjeçaria nuk ishte regjistruar, nuk ishte një skedë shëndetësore para se të bëhej kjo ndërhyrje. Dhe por më tej është vërtetuar se mjeku kirurg kishte një diplom të marrë në Rumani. Në Rumani, pra. E gjitha kjo bën të ngrejë një pikpyetje dhe debat të madh mediatik në Itali, emisionet më të rëndësishme mediatike siç është Porta a Porta, televizive, i kanë konsideruar një hapësirë të gjerë për të kuptuar jo vetëm ndikimin që bukuria estetike ka këtë rinj, pra ndërhyrje gjithmonë më të shpeshta në moshë gjithmonë më të re, por dhe faktin se sa kontroll ka në këto klinika private që ndodhen, siç është rasti dhe kësaj klinike që ndodhet në Rom. Pra është një debat i cili ka marrë një shtrirje dhe vëmendje dhe të politikës. 22 vjeçaria fatkesisht ka humbur jetën, vinte nga një qytetë e vogël e Sicilisë, Lentini, dhe kishte udhëtuar gjithë për një ditë të tërë për të mbritur dhe për të bërë këtë operacion bazuar në një video TikTok, u thuaj se kjo ndërhyrje nuk ishte invazive, ishte një ndërhyrje mjaft e lehtë që do të bëhej për pak kohë dhe do të jepte asaj ëndrrën që ajo kishte problemin që kishte tjetër, po. Dhe për më shumë kemi këtë video të publikuar nga i fejuari, i cili ka parë gjithçka që ka ndodhur në momentin kur mjekët janë alarmuar. Vajza e re është dërguar me urgjencë në spitalin më të afërt, ka qëndruar 3 ditë atje dhe fatkeqësisht ka humbur jetën. Dhe do të kalojmë tek kryefjala e ditëve të fundit në Itali. E kam fjalën për marrëveshjen Rama Meloni, që me sa duket po i nxjerr të lashe pa fund kësaj të fundit. Kryeministra italiane është në qendër të kritikave, ka qenë një ndërhyrje, një reagim i Elon Musk që ka, le të themi, ka përkeqësuar edhe më tej situatën, pasi ka reaguar edhe presidenti italian. Ndërkohë çfarë po ndodh? Opozita i ka të gjithë syt pikërisht tek kjo marrëveshje. A priten të vinë emigrantë të tjerë në kampin e gjatrit duke parë që edhe një pjesë e stafit tashmë është larguar dhe kosto është e jashtëzakonshme? Do doja detaje. Në fakt, të kemi një deklaratë të bërë në mbrëmjen e djeshme nga vetë kryeministra Meloni, e cila thotë se është e vendosur këmbgulse të zbatoj të bëj operativ paktin me Shqipërinë. Pra me sa duket do të kemi emigrantë të tjerë. Qendra ime thotë e fokusi i politikës time është të mbaj premtimet. Premtimin që u kanë dhënë elektoratit italian i cili më ka votuar është të zgjidh hallin a problematikën e emigracionit klandestin dhe jam e vendosur ta çoj deri në fund të pak për të cilën kemi investuar. Pra me sa duket me shumë gjasa emigrantë të rinë do të kemi. Por çfarë po ndodh? Po ndodh se qeveria Meloni krejt papritur nuk e Rrisin, ka reaguar dhe në formë ligjore. Pra ne në bisedën bashkë që kemi bërë, unë të thashë se me së shumë gjasa nuk kam më mundësi për
të reaguar pasi gjithçka ka kaluar në gjykatën e drejtësisë europiane. Por ka qenë pikërisht ajo që thënë në, në prezantim që pas ndërhyrjes së Elon Musk, i cili ka thënë që me një koment në Twitter ka kërkuar që këta gjykatës që vendosën thimin e migrantëve duhet të largohen, ka qënë deputetja e partisë Melone, di Fratelli d'Italia, Sara Kelani, e cila është relatorja kryesore parlamentare paktit mes Shqipëris për mbi emigracionin, ka prezentuar në dhomën e deputetit një amendament shtes. Një amendament që pritet të votohet më datën 24 nëntor, por çfarë do të thotë ky amendament ligjor? Do të thotë se ajo kërkon që tashmë vendimin për gjykimin apo pranimin e kërkesave të azilantëve për të qëndruar në Shqipëri, mos ta ketë më gjykata e Romës, por ta kenë gjykatat e apelit kudo që qofshin në gjithë territorin italian. Dhe me njëherë, opozita italiane ka reaguar duke quar amendamentin Musk, për faktin se kanë menduar se ndërhyrja Musk ka detyruar apo ka orientuar, orientuar politikën e qeverisë Meloni. Tashmë, kritika apo analiza kritike që duhet bërë është edhe ky investim i madh që është bërë në gjykatën e Romës, duke ngritur një sallë enkas me 10 mega ekran të mëdhenj për të dëgjuar dhe për të marrë për të bërë ato biseda telematike mes emigrantëve në gjendër dhe gjykatësve në gjykatën e Romës, do të dalin jashtë funksionimit, pra një tjetër investim që shkon në harxhim edhe në dëm, ndërkohë që po kërkohet vendimi të kalojë te gjykata e apelit. Pra kemi një situatë të tillë që shtohet dhe datës 4 dhjetor që kemi informuar që kemi vendimin e gjykatës së lartë italiane mbi apelin që ka bërë qeveria Meloni kundër gjykatës së Romës. Pra, situata këtu zgjen, do të shohim si do të vijojë, por ky amendament shtesë me sa duket tregon dhe konfirmon fjalët e Giorgia Meloni të një natë më parë se do të vijojë dhe kërkon ta bëjë sa më operativ dhe sa më të shpejt paktin me Shqipërinë. Media si e komentojnë? Mediat e komentojnë pikërisht me faktin se kemi një ngërç apo një luftë force mes krahut të drejtësisë dhe politikës së Melonit. E komentojnë me faktin se kemi një ndërhyrje dhe të një personi kaq të popullar dhe kaq influencues në patjetër. Po edhe në rrjetet sociale, siç është Twitter i cili mban dhe mbështet anën e Giorgia Meloni. Tashmë shohim opozitën italiane që në farë mënyre ka jo se ka heshtur, por vazhdon të ja kalon gjithçka në duart të drejtësisë. Nga ana e magjistraturës italiane padyshim ka pasur reagime, kanë kërkuar të jenë të pavarur, kanë kërkuar që krerët dhe institucionet mos të bëjnë deklarata kundër tyre, duke kërkuar se pushtetet në Itali janë të ndara, pushteti ekzekutiv, pushteti pushtetues, pushteti ligjvënës e tjerë janë të gjithë të ndara dhe nuk lejojnë që askush të ndërhyrë apo të komentojë vendimet e tyre, për më tepër vendimet të bazuar në normative europiane për të cilën ata nuk kanë faj. Pra, gjithçka është e bazuar në ligj dhe nuk lëvën për të komentuar. Dhe nga kjo çështje vërtet shumë e rëndësishme, do të kalojmë në një tjetër çështje me interes sidomos për qytetarët shqiptar. E kemi diskutuar me 10 herë pritej fundi i 2024-s që të finalizojë marrëveshja për pensionet. Në çpik është, kur do t'i gëzojnë pensionet qytetarët shqiptar që jetojnë dhe punojnë dhe mbi gjitha kanë kontribuar prej vitesh? Shpresa është mbyllet në brenda 2024-s, por nuk kemi një kalendarizim ende. Kemi aprovimin apo marrën analizë të këtij draft ligji në të gjitha komisionet parlamentare, janë aprovuar pozitivisht, pritet dhe një datë vote në dhomën e deputetëve. Pastaj kalimi në dhomën e Senatit. Fakti është se në Parlamentin italian në këtë moment, biles dhe sot, do të merr në diskutim ligji bilancit, pra o i buxhetit, më saktë se si dhe në bazë këtij ligji është mjaft e rëndësishme të aplikohet dhe të aprovohet edhe ky ligj për pensionet, pasi edhe pse fondet të lëvruara vite më parë duhen të përditësohen dhe të përshtaten me në varësi dhe të këtij ligji, i cili ka dhe një kosto për shtetin italian, duke kujtuar se numri i emigrantëve të cilët kërkojnë për të marrë këtë pension, i konsiderueshëm dhe rritet vit pas viti, pasi vit pas viti kemi apo muaj pas muaji kemi emigrantë të cilët marrin moshën e pensionit dhe përmbushin kriteret e këtij ligji. Shpresojmë që të paktën brenda 2024-s, duke njohur dhe problematikën e aktualitetit italian, duke njohur dhe ngadalësinë apo burokracinë që shpeshherë shteti italian tregon në çështje të tilla,
Mendoj se do të shkoj për te 2024-s. Uroj që jo, uroj që bashkombasit tan, emigrantët të cilët kanë vite e vite, që e presin të kenë një përgjigje pozitive sa më të shpejt. Faktë është që deri sot unë nuk kam një datë kalendari, apo noi nuk kemi një datë kalendarike për të thënë se në këtë datë do të votohet, gjithë sytë e veshët të kemi aty, a do të kaloj apo jo, dhe të kemi një rrugë, një dritë jeshile për të aprovimin e saj. Të falenderoj shumë Alba për lidhjen dhe për të gjitha informacionet që ndave me ne këtë mëngjes. Ditë të mbarë. Faleminderit. Gjithashtu. Nga Roma do të shkojmë në Turqi, atje na pret gazetari Sokol Brahaj. Mirëmëngjes Sokol, mirë se vjen në Breaking. Mirëmëngjes i Fiori. Do ta nisim diskutimin tonë me një skandal që ka shpërthyer prej disa ditësh në Turqi, që ka lidhje me skemën e basteve sportive. Çfarë po ndodh? Si u zbulua ky skandal, kush ka hetuar dhe mbi të gjitha çfarë pritet? Do të ketë persona të pushtetshëm që do të vijnë përpara përgjegjësisë? Po, Fiori, ky skandal filloi javën fundjavën e kaluar ku faktet që thot sipas prokurorisë thot që një youtuber që ka miliona ndjekës, një kanal në youtuber, a e dilte në rrugë dhe shpendante lek, dhe më thonë shpendante lira turke nga i sinera, po para për shumë, dhe më thonë njerëz dhe i pyte njerëz dhe hajtë ndjek një mund në youtuber dhe keni kaq pare. Edhe aja është mërë në nënveshgim, normalisht si pas akt akuzës që mendohet që thot që e ka bërë prokuroria e Stambollit dhe ka filluar një hetim i gjerë, por gjatë saj kohe janë marrë në nënveshkim të gjithë mediat sociale se kush bën propagandën e kyne e basteve, ku këtë baste, dhe më thënë këtë kompani baste që janë të ndaluare në Turqi, vetëm një kompani është zyrtare që lejohet të luhet baste, kurse të janë kundrabon që i thëjmë, dhe aty ka apeluar dhe zgjatë zinxhiri deri tek këngëtarët, prezantuesit më të famshëm të Turqisë, siç është Serdar Ortaçi, Mehmet Ali Erbili, dhe tani pritet biles si flash lajm, pritet që të jenë edhe 20-30 tjerë të vazhdojnë të arrestohen këtë javë, domethënë deri të hënën ose në këtë fundjavë. Si ishte ndërtuar kjo skem? Çfarë ndodhte konkretisht? Kjo skem blihen ndeshjet në vende të ndryshme të botës, ku pjesë e kësaj Fiori jemi edhe ne Shqipëria, në disa vende të medias, në disa media turke jo zyrtare, domethënë jo media zyrtare të rëtyja, por media private, ca portale ashtu thonë që këtu ka lidhje edhe deputet që janë në parlamentin e shqiptar që ndihmojnë për të blerë rezultatet e ndeshjeve, këtë minutë të bëhet goli, këtë minutë të merret kartoni kuq, gjëra të tilla në ndeshje dhe këto kompani basesh bëjnë reklamë dhe si përdoren, si bëjnë të reklamë, të bëjnë reklamë me njerëz të njohur shumë, domethënë me këngëtar, me prezantues dhe ato për ato janë arrestu këtu, por janë lënë në arrest shtëpije, në fakt nuk janë mbajtur në burg, sepse unë jam këngëtar, thotë unë jam prezantues se bëj reklamën e diku, ku marr parat e mia, do të bëj reklamën e saj. Ku ta diu që është e lishme apo e palishme kur në një vend lejohet të bëhet një reklamë e tillë dhe për këtë aspekt këngëtarët dhe këtë prezantuesi kanë mbyllur dhe mediat e tyre, sidomos Instagram dhe TikTok, kanë mbyllur dhe llogaritë e tyre. Kjo do të zgjerohet, tashmë hetuesia ka filluar të bëjë një akuzë, do zgjerohet plani, por për të thënë të drejtën, dje dhe parë, dhe më thënë, të drejtë dhe punit, jam marrë të, jam mundu të marrë informacione dhe të flasë dhe me ekspertët e tyre qeshtjeve, është nga ana ligjore, mund të luash nga interneti me kriptomoneda, basit e tjera, dhe ligjet turke apo ligjet e shteteve të Balkanit, sa të përshat duke mund të arrestojnë në këtë dhide, por kjo mundohet të tërgojnë, dhe më thanë, Turqia që ja, nëse luani dhe gjërat e tjera që janë të ndaluara, dhe më thanë, për të luajtur në Turqia janë të ndaluara, dhe të shkonin... Dhe që ka dhe pasoja, po. Ka pasojat e tyre dhe për këtë tash, kurse nga ana e tjerëve besohet, dhe më thonë, si pas eksperteve që qeshe ligjore të kësaj të baseve Turqi, thonë që ende ne nuk i kemi ligjet për të arrestuar apo për të dënuar njerëz me në këtë, vetëm nëse kapen me fakti që janë bler në ndeshje, filan futbolistët e vjetër apo futbolistët e rija, apo këta që janë duke luetër aktual, Fiori. Sokol, do të kalojmë të një çështje tjetër mjaftë delikate që ka të bëjë me sigurinë. Ka shokuar ministri i mbrojtjes kur ka hedhur, le të themi, një deklaratë vërtet
të fortë, duke thënë se Izraeli mund të pushtojë Turqinë. Si është e vërteta e kësaj deklarate dhe ku është bazuar, janë shërbimet e inteligjencës turke që kanë dhënë informacione? Po, fjore, në fakt, u bëhet tashmë mbi 35-40 ditë që patë folë Erdoganin në hapjen e sezonit të ri parlamentar dhe patë thënë që tashmë me Izraelin jemi bërë komshi dhe jemi vetën dyore gjysë largë Izrael dhe Izrael dhe nësë të vojnë neve. Kjo retorik vazhdojnë të thotë qoftë nga deputet në parlamentin turk të partisë, AK partisë, partisë Erdoganit, qoftë edhe kryetari parlamentit, qoftë edhe ministra të qeverisë Erdogan në shumë raste, në shumë inaugurime, në shumë konferenca, vazhdojnë ta bëjnë këtë retorik, por sidomos kur e thotë ministri i punëve të mbrojtshme, është një gjë me të vërtetë që duhet të thirrur mendjes se ai tash për atë punë është ministri i mbrojtshme dhe është ka qenë edhe shefi i shtabit të Turqisë, ku ka mbi 40 e sa vite që punon në ushtrinë dhe din çfarë është siguria, din çfarë është terrori, din çfarë është lufta. Dhe për këtë arsye është në pikën e parë të rendit në fakt edhe në Turqi, por edhe në shumë vende në media të ndërkombëtare. Këtë do ta shohim, kështu që pavarësisht se jo çdo aktualitet i Turqisë i përkthehet në të gjithë mediat ndërkombëtare, por opozita turke e fajson presidentin Erdogan, vetë presidentin Erdogan, Recep Tayyip Erdoganin dhe qeverinë e tij që edhe pse gjoja me të thënë i keni ndaluar totalisht tregtin me Izrael. Nëse e shohim raportin e vitit 2023 me raportin e vitit vetëm muajin shtator të 2023 dhe 2024, keni bë 4600% më shumë eksporte për në Izrael, do të thonë keni qenë hekur arma, timë, gjëra dhe këte në disa vende, disa pjesëtar të opozitës turke kanë shkuar në 2-3 portet më të mëdha të Stambollit, ku Stambolli normalisht është më të mëdha dhe në Tirana, kanë shkuar dhe kanë treguar që kjo janë një po çon mall për Izrael dhe normalisht që Turqia e presidenti Erdogan në një vendim të presidencial e ka ndaluar çdo lloj tregtie gjoja më ashtu, por njëjti mall shkon atje dhe për të treguar këtë, ku populli nuk i beson më tashmë as edhe vetë ai tarafi i partisë Erdoganit kanë dyshime të kjo që me të vërtet që u bë tash një vit e kaloi, një vit e sa në Gaza. Që lëshohen alarme lufte, por që në fakt Po dhe Erdogani nuk po bën asnjë gjë për të shpëtuar ata njerëz që kanë shkuar mbi 50,000 fëmijë, kalamaj, gra, pleq, plaka, kanë vdekur dinjës pa paqen dhe po bën vetëm retorik dhe për këtë për ta bindur popullin. Domethënë që Izraeli me të vërtet po na lufton neve, tash ne jemi në gjendje aq të keqe me Izraelin saqë ata do na luftojnë ne si po i shesim ne aty në armë apo hekur apo çimento gjëra. Kjo është totalisht një propagandë për të ndryshuar aktualitetin. E Turqisë sepse të bëhet fjalë. Jo, a kam edhe 30 sekonda kohë? Po. Sepse këtu në Turqi në fakt mendojnë që të bëjnë një kushtetutë të re dhe gjithë problemi është aty që partia kurde dhe partia opozitare dhe partia Erdogane, të tre parti kanë bënë një marrëveshje të fshehtë pas dyerve dhe për këtë arsye tashmë ka edhe pjesëtarë të koalicionit edhe të majtë edhe të djathtë që i prishin këto lidhje dhe do të ndryshuar aktualitetin për këtë kurse edhe një sebeb tjetër që ka bërë ministrin të flasë kështu dhe të dëshoj është edhe ministri i ri i Trumpit që do të emërohet si ministri i jashtëm dhe ai nuk ka një CV shumë të pastër sipas Ankaras në lidhje me Washington Ankara dhe për këtë arsye është janë gjoja duke u pa përgatitur për një gjë jo fort të mirë pas ardhjes së Trumpit në shtëpinë e bardhë. Po fjore. Sokol, të falenderoj shumë për lidhjen dhe për të gjitha informacionet, detajet dhe lajmet që ndave me ne. Tek nasi, ju uroj një ditë të mbarë dhe një javë të bukur. Dhe nga Turqia do të shkojmë tek kolegja jon Alketa Shaba, e cila ndodhet në Sfax si çdo ditë. Alketa, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Edhe sot si çdo ditë në Sfax. Çfarë pritet të ndodhë ditën e sotme? Po.
Atëre Xhorit, atëre Fiorindije, sa i përket zhvillimeve që pritet ditën e sotme në prokurinë e posaçme antikorrupsion, por edhe në gjykatën e posaçme, është si çdo ditë në fakt ka disa seanca të cilat janë parashikuar të mbahen ditën e sotme, një prej cilave në fakt është edhe seanca në ngarkim të ish kryebashkiakut të Imarës Jorgo Gorë, është një seancë e cila nis në fakt vetëm në orën 9:30 minuta dhe në këtë moment pak minuta më parë kanë hyrë edhe avokatët mbrojtës të ish kryebashkiakut Jorgo Gorë, por edhe dy personave të tjerë të cilat janë vënë në akuzë nga ana e prokurisë posaçme antikorrupsion, hetimet në fakt për ish kryebashkiaku në mbyllën në muajin tetor, ku SPAK-u dërgoi dhe dosjen për gjykim, ndërkohë që ditën e sotme do të shikohet nëse gjykata e posaçme do ta kalojë dosjen për gjykim, pra ndaj ish kryebashkiaku Jorgo Gorë, i cili akuzohet për shpërdorim detyre të kryer në dy raste, si edhe nëse do të ketë po themi një vendimarrje tjetër nga ana e gjykatës ose do ta kthejë dosjen sërish në SPAK për plotësim apo jo hetime. Shkëm mbetet për të parë ditën e sotme në përfundim të kësaj seance gjyqësore që siç thash ka filluar apo nis vetëm pikërisht pa në këtë momenti që ne po flasim bashkë. Kujtoj këtu që Jorgo Gorë, pra ish kryebashkiaku i Himarës, u arrestua në mars të këtij viti, në arrestimi i tij erdhi me urdhër të prokurisë posaçme antikorrupsion dhe hetimi ndaj tij nga organi akuzues erdhi pas një kallëzimi të bërë nga ish kryebashkiaku tjetër i Himarës nga Fredi Beleri, i cili u lan nga qelia edhe pa kohë më parë. Fredi Beleri akuzoi apo kërkoi nga prokuria posaçme antikorrupsion të hetonte Jorgo Gorën dhe disa persona të tjerë për tetërsimin e pronave në bregdetin e Himarës, shkatçoi edhe prokurinë posaçme të regjistronte këtë procedurë si dhe të niste hetimet e më pas të qonë të ky hetim po themi në arrestimin e ish kryebashkiakut Jorgo Gorë, i cili për disa muaj në fakt po qëndron në qelinë e para burgimit. Nuk dihet nëse Jorgo Gorë vetë është i pranishëm në seancë ditën e sotme, por ajo që dihet është se avokatët kanë hyrë dhe pritet që të mbahet po themi në seanca lidhur me të, por edhe me dy personat e tjerë, me Bilbil Aliajin që është dhe ka qenë dhe ish kreu i kadastrës në Vlojë, ndaj të cilës gjykata e posaçme antikorrupsion caktoi masën e sigurisë detyrim për argjitje, por edhe ndaj ishurisit Vezir Gjikoka, i cili është në masën e sigurisë arrest në shtëpi dhe që u shoqërua ditën e sotme nga oficerët e policisë pra për të ndjekur pikërisht seancën që do të mbahet ditën e sotme. Sa i përket ish kryebashkiakut të Imarës Jorgo Gorë, ku i fundit sipas prokurisë posaçme antikorrupsion, pra sipas hetimeve të kryera nga organi akuzues, akuzohet se apo dyshohet se ai ky fundit në bashkëpunim me Rasimo Bushin përcollën pranë organeve kompetente pikërisht disa dokumenta të falsifikuara për të bërë regjistrimin e një prone në bregdetin e Imarës, konkretisht bëhet fjalë për një sipërfaqe tokë rreth 5512 metra tokë, pra në tokë bujqësore, por edhe për një tetërsimin e një tjetër sipërfaqe tokë thuajse në të njëjtat përmasa, pra për tetërsimin në total të 10000 metra katror tokë për të favorizuar në këtë mënyrë një investitor strategjik. Ka qenë kjo pikërisht po themi çështja që çoi në pranga dhe në qeli ish kryebashkiakun Imarës Jorgo Gorën. Por sa i përket kalimit për gjykim të kësaj dosje, do të mbetet për të parë ditën e sotme nëse gjykata po themi do të pranojë kërkesën e SPAK apo nëse do të ketë një vendimarrje tjetër nga ana e togave të zeza. Qartë. Të falenderoj shumë Alket. Do të kemi edhe lidhje të tjera përgjatë ditës së sotme. Faleminderit, do të kalojmë në publicitet, rikthehemi pas pak.